Mirëmëngjes. Në Ditën Botërore të Shëndetit, le të kujdesemi për mirëqenien tonë. Duke nisur ditën me një nga burimet më të rëndësishme të jetës, ujin. Sepse buron nga lartësitë e Bjeshkëve të Nemuna, një nga zonat më të pastra dhe më të mbrojtura ekologjikisht, sigurisht që ditën e filloj me ujë Rugove. Përmban elektrolite të rëndësishme, siç është magnezi dhe kalciumi, që ndikojnë në forcimin e kockave dhe funksionimin e muskujve. Kjo është për ty! Kontrollohet rregullisht për të garantuar siguri maksimale dhe pastërti absolute. Kjo është për ty. Faleminderit. Mbështet metabolizmin, rrit përqendrimin dhe ndihmon trupin të qëndrojë i freskët gjatë gjithë ditës. Merre teta. Në këtë ditë botërore të shëndetit bëni zgjedhjen e duhur për veten dhe të dashurit tuaj. Zgjidhni ujë Rugove, freski dhe shëndet nga natyra. Të sjellë në tavolinat tuaja nga distributori i produkteve të konsumit të gjerë, Daudi Commerce.